Unë do përfitoj pa nga rasti që ju kam në këtë bisedë dhe nga njohuria që ju keni për politikën e jashtme, për t'ju marrë një opinion sa i takon masave dhe jo sanksioneve, ta sqarojmë gjithnjë për ata që na ndjekin, masave që Bashkimi Evropian merr për Kosovën. Zoti Shehu, a mendoni që BE-ja po tregohet e ashpër, siç thon disa eurodeputet, apo BE-ja po ndjek një politikë të sajën për ta zgjidhur ngërçjen në veri të Kosovës? Jo, kjo meriton diskutim në fakt. Dhe nuk më përgjim me një fjalë të vetme, po unë do të ndoj të përgjim. Së pari njëherë, sankcionin e parë kundër Kosovës e vuri Rama, kur anulloi mbledhjen e qeverisë. Ishte sankcioni i parë dhe ishte ajo hapja e rrugës për sankcione apo masa që unë si doni ju. Pra i pari që veproi në goditjet e Kosovës ishte pikërisht Rama, si Shqipëri gjeshje e palejushme, e pa të rrushme, e pa imagjinueshme që mund ta bënte një kompromis Shqipërisë, duke anulluar mbledhjen e përbashkët qeverive që ishte në Prizren në Moskavë, apo në Pejë, në Pejë në Moskavë. Pra kjo ishte, mendoj që kjo, apo në Prizren, nuk ta them, nuk. Jo, as në Pejë, as në Prizren, në Gjakov ka qenë takimi, po. Në Gjakov. Po. Më fal, se nuk pa jam. S'ka problem. Pra kjo ishte, ky është sanksioni i parë që po. Së dyti, ju folët për masa që ka marrë Bashkimi Evropian ndaj Kosovës. U tu do ndaloj pak. Së pari ne duhet të jemi të qartë në diçka, që agresori, shkaktari interferencave, shkaktari tensioneve, i destabilitetit është Serbia, nuk është Kosova. Prandaj them që duhet të analizuar që genocidi sërb në Kosovë këtë çështje. Është Serbia e cila realisht është burim, se nuk është hera parë që sot Serbia vën dhe krijon situata të tilla. Krijoi edhe për targat, krijoi edhe për të shkëndo, krijoi për çdo gjë, edhe po mos ishin fare zgjedhje komunale, pra do krijonte për diçka tjetër. Sepse është strategjia e saj kjo gjë. Është nxitja e Rusisë që do të mbajë tensionin në rajon, aq më shumë sot për të hequr vëmendjen nga gjendja e vështirë që kanë në Ukrainë. Pra kjo është Serbia. Tu ky ai faktori i destabilizimit të Serbisë dhe të zot kemi asnjë iluzion të gjithë. Kosova, po, jam dakord me diçka në Kosovë, dhe kam thënë dhe them prapë të them. Kosova duhet të ditë të negociojë më mirë, të koordinojë më mirë, të sinkronizojë më mirë veprimet me Komitetin Ndërkombëtar të Partnerëve. Sepse fundit, roli partnerëve ndërkombëtar të ketë një koordinim më të mirë me ndërkombëtarët, po. Unë mendoj se duhet të ketë më mirë e koordinuar me ndërkombëtarët, në absolute, edhe më mirë e sinkronizuar veprimet me ndërkombëtarët. E para, e dyta, unë mendoj se qeveria e Kosovës duhej prej kohësh, por tashmë duhet, të jetë ajo e para që të shojë një draft për asociimin e veriut. Ka hedhur me disa mendime, përgjithshme, po jo një draft të plotë. Pse e them këtë gjë? Së pari njëherë, unë nuk shoh ne të keqen në krijimin e asociimit me verinë e Kosovës, edhe në dënën e disa drejtave, ndoshta në herë, edhe çik më shumë se mund të mendoj dikush për minoritetet. S'ka asgjë të keqe, por mjafton vetëm që ai hap të bëhet në përputhje me Konventin e Këshillit të Evropës, të bëhet në përputhje me kushtetutën e Kosovës, dhe me gjykatën e kushtetutës, të vendimet e gjykatës kushtetuese. Po vetë ju nuk azit keqë, kështu që unë mendoj që Kosova dhe të marrë iniciativën. Mos bëtë shkat që pasaj Rama që një draft andej, tjetër që një draft këtej. Pra të ketë vetë një ide të vetën. E të qa, e ka, nuk është nuk e ka thënë, e ka thënë, ka dhënë disa plane me tre, ka të tipo, ka në momentit arin në një... Duhet diçka më serioze, pra kam përshtypjen, pra nuk mund të ecet me idenë, e duam si ai tjetri për para disa vitesh. Bëj një tënde dhe dërzojnë, thoni. Pikërisht prati parapri edhe veprimet të tjerëve, që të bllokojë veprimet e tjerëve dhe padyshim të heqi mbikalkulizi dhe akuzat e dashkëqësia që mund të bëhen mbi të. Dhe kjo është sigurt. Unë ju kam pasur disa herë në, po, përfundoni, ndjes, po. Do të them diçka, ju pyetët për Komitetin Ndërkombëtar. Unë mendoj se ka një problem realisht që duhet diskutuar edhe me Komitetin Ndërkombëtar, edhe në kuadrin e një sinkronizimi të një marrëdhënieve të Kosovës me Komitetin Ndërkombëtar, por ishte një rol i mirë që mund ta bënte Shqipëria, por fatkeqësi Shqipëria me Ramën kryeministër ka marrë pozicionet pro Vučić, shpërret e Vučić, ngritet në pjedestal të Vučić dhe anë të mirë të Kosovës. Sepse ku është çështja? Unë mendoj që unë personalisht, kjo është mendimi që kam unë, mendoj që Serbia nuk është e pjekur akoma për një rrugë europiane perëndimore demokratike, thënë realist. Pse? Se në Serbia akoma shumë të fortë grupet ultranacionaliste, reminiscencat e vjetra, janë shumë të forta grupet kriminale të cilët kërkojnë të mbajnë këtë së paku pjesën e veriut të Kosovës në këtë gjendje. Të mendosh sot dhe të aspirosh sot që Serbia nesër do të njohë Kosovën, unë e konsideroj iluzion. Do duhet kohë, do duhet vite shumë. Duhet në ratë parë të ndërpriten marrëdhëniet umbilikale që janë midis Serbisë e Rusisë. Jo se në Serbi nuk ka një opozitë, ka një opozitë demokratike,
perëndimore, po shi dobët. Duke i fërkuar kurizin Vučićit, duke i bërë gjithmonë eloje Vučićit, duke e shplar Vučićit, nuk është se ndihmohet opozita demokratike së përkundër, forcohen dhe marinizohen më shumë grupet kriminale, grupet ultranacionaliste. Opozita e vërtet demokratike në Serbi, forcohet duke ia thënë Vučićit të vërtetën në sy. Dhe këto më mendoj që Komiteti Ndërkombëtar duhet ta ketë në final, duhet në parasysh. Mos ketë iluzione që duke lidhatuar Vučićin do bjerë ultranacionalizmin serb. Do të shkojë tek njëja e Kosovës, është larg thoni. Do marrim shumë zëmër. Duhet bëjnë gjithë përpjekjet për të forcuar, rritur, zhvilluar më shumë opozitën demokratike serbe. Dhe kjo bëhet padyshim duke e thënë të vërtetën. E kreu Kum duket se është një problem në komportamentin edhe të partnerëve të kontar, cilët nëse duhet dialoguar për të gjithë dhe të në qashtish mendimet dhe ato si gjukojmë ne që është jenë.